Prej dy ditësh, zona përgjatë shëtitores bregdetare lungomare, konkretisht nga hyrja për ujë të ftohtë e deri në zonën e Marinës, gjendet pa furnizim me energjinë elektrike dhe me ujin e pishëm. Problemi është ngritur nga vetë banorët të kësaj zone, të cilët ankohen lidhur me problemet që u duhet të kalojnë, si pasoj e mungesës e energjisë elektrike, por edhe për ujin e pishëm. Kemi dy ditë, thonë ata, që nuk furnizohemi as me ujë as me drita, ndërsa ka të tjerë që thonë se dritat kanë 3 ditë që mungojnë, kjo në bazë të bllokeve të banimit. Më të prekur nga mungesa e energjisë elektrike, janë ata të cilët ushtrojnë aktivitet në sektorin e shërbimeve. Ndërkohë që nga informacione paraprake, ndërprerja e energjisë elektrike vjen si pasojë e dëmtimit të kabullit 20 kW në zonën e Rapit, problemi i cili pritet të zgjidhet në orët në vijim. E sa i përket furnizimit me ujë të pishëm, ky problem vjen si pasojë e mungesës së energjisë, pra mos punimit të pompave. Drita që ka një, edhe uj nuk ka. Ka dy ditë ujë, thonë këta që është me defekt për punën e lugomares. Po, edhe për drita. Po, edhe për drita, dhe njëta punë. Me qirak, thua dy ditë. Pa drita dhe pa ujë. Ujë kemi dy ditë. Edhe drita prapë ka një kërë që dje. Ju shkeni dhe lokalin, sa ja, problem u hapë? Ja, për do fjom, në gjumë, që në bëjmë? Që në bëjmë, ja kjo është historia, jemi shumë keqë. U ka kryer probleme? Këtë për gjithë një shumë, po, shumë marë fare, që ishë ka prishë. Prishë shumë, kjera, që nuk prishë. Jemi shumë keqë, ose dhe në shtëpi, ose më shdo, jemi pri bret me i fjarë, ja kjo është historia. As interesohet njeri, as bën njeri, kaqë. Është gjithë zona? Po. Këtu po njerë, jemi pa ujnë, palatë ka mundësit të jetosh pa ujnë njerë, që dhe mësë ujtë njerë. Pa i dëndezëm qëri me drita, pa ujtë ka mundësit të jetosh. Ku mund vesh, a i që ka 4-5 fëmi, ku dhe i shpje? Ujtë do vijë, në mbaj, janë unë sot me shprerë, ujtë. Si palatë sot, sot. Do në të rafi, do kete dhe fatke shira, do kete do blej, du janë. Do blej. Pa ujtë rrimë, du blej kemi. Ka i kur që dhije në mëngjes. Se e bëni për të normal. Që krijon problem. Po për të pirë si a bërin? Për të pirë e blejmë kur... Ja kur nuk, po nuk e dalim dot, si t'ja dalim dhe dot. Ajo është normale, dihet. Dihet me zemër, dihet. Janë qindra familje të lagjës 10 Korikuj që janë prekur këto dy ditë nga mungesa e furnizimit me ujë të pishëm dhe me energji elektrike.